Po shuma më madhe që ti ke fituar për një natë. Të themi që unë ta mbyllim këtu. Mhm. Dhe koçar themi parat dhe gjunat të tregojnë. Okej. Okay. Sem ta nuk ha. Sa janë ti? Sa të duash. Po ti më një merë. Janë edhe 12 dollarë në North Carolina. Në kërçarë të themi kështë. Në kërçarë të themi kështë. Në kërçarë të themi kështë.